Po po flasë në pushtetin që do vije, se ne kemi qëndrimin e qartë, që do duhet të shkon të kjo vjetra, që do duhet të ndëshkohoj kjo dhe se që bo kështu është, absolutisht jo vetëm e drejtë që unë dua, por është ka qenë edhe nevojshme. Por guximi, ose më mirë me thënë, rezistenca duhet jetë se një keqe e që duhet shmangur, kurse si nuk godon me na qu, me imbyllë sytë dhaj një rëziku tarshëm. Se ju e shikoni si rrezik Albin Kurtin tani? Po, absolutisht, me mënyrën e mendimit ti ideologjik që ka probleme të theksume në të gjitha ato që sfidojnë Albin Kurtin. Dhe jo rastësisht ne jemi duke u artikulu, duke u shpreh, duke kritiku, për shkak të bindjeve ti ideologjike që i ka, se secili ka drejt të zgjedhë ato, dhe secili qytetar ka drejt të voton atë, por ne po mundohem ta shpjegojmë këtë, sepse në plot vende ka autokraci, në plot vende ka korrupsion, në plot vende ka mungesë zhvillimit ekonomik, por nëse nuk ka artikulim, ajo pak knaci mbetet e pa organizume, rrëdhimisht edhe mund të rrezikohet. Kështu që tendenca jonë është që të sinjalizojmë dhe të apelojmë për rreziqet. Nëse Kosovës do i vinë ditë të mira, atëherë kur gjo, hum PSD-ja ose X personi atje, fiton Kosova. Por nëse dalin kritikat tona, në kuptimin e analizës që kemi, atëherë ne edhe mund të fitojmë, por kjo është e rëndësishme, sepse në anën tjetër Kosova mund të sfidohet. Po besoj që gjatë debatit do t'i shpalosim pikat kryesore të cilat ne i marrim me shqetësim.